Ja, kann ja bedenken. Das wird die Kommunal mit Beschubeligen. Und hab wohl nicht gut gehabt, weil Peter Mundet ihm nies. Halas muita Kommunal morinu. Bille, bille, edhe mu ka pi koma. Po kum hëngër dhe resë që bleva këtë kërë manual. Se te kësha dit pasha zote kur vesh automatik. Eta manuali e ka të dhejtën amon. Sudi. Po pa që një vend që tu qe. Që një vend që tu qe të ku ka përmehim me urinu. Që e vla të ku që njej me sabato bo drifta. Ku shumër laj, haj, subhonë, la. Te do kjerën që tu vish pak, nadit? Vas të mshen qem të e këshyrën. Tu ngot e mira, bre! E tu ngot? Që e tu bu këtu? Kadal, kadal! Po është zote, kadal! Allah hile! Që kjo kjerë njofë shumë, bre, të qysh më ndoket? Ja, që kjo kjerë njofë shumë. Allah hile, delim për paraveç, kështu delti për paraveç, ta shopi për mosit. Që që dhë disë që të kaltër ta? Nalu, që aty nalu? Shekve, pa... Që ja shenë maraklive! Opa! Po është zote... Allah hile të vezdi shka. Mosë që kjo bën veja gafit. Ku pe din? Valoj, e di që si e ka gafit bën vejnë, e di që shpëm do këtë njejt. Edhe plus e ka shajnë e maraklive qëtu që. Po më do këtë që e gafit. Bash bën veja gafit është. E qëka e ka bënti me bën vejt gafit? Unë jëm një shok i gafit. Edhe gafit e ka do një bëtë investimin kjerë. Po? Pështu, do mon e motor. Edhe më ka jep me, do mon mu me botjun. Po të ishëm jashtu pak pesat, ha? Pak, po, pak. Allah hile që kjoj golf jam, apo do këtë njëfshëm? Qëta une bejt bëjt që e kom po dikon. E mëse ki po një tube? Një tube? Per, golf, gjash... Një far klinë si i vogël! O, një i pes. Një që në qërë dhe të pesë, që? Dardi, Allah, ka dal, ka dal. Niko, apo bojmë të shka? A jetu ja testu pesat? Po. Edhe unë e desh tashtash më spëtrajt me ashtu testu pak pesat. A je qaj që i qet pak në rrugë kjerët? Gjithë, se so e bu në animet. A je sigur? So, so pesja ki bu, hajde pak. 300... Po është zot, e, vish pësëm rajt, 300? Ja, pa, po, 300. 300 i pas ke bo shumë, ja mi ko 140 stok shtu, edhe një map ja kem qit. Po, një gom, niva që mapi pu lodhë kem as do kuhe. Po, lodhë, ta ma du një bërë i fesht. Dhët mja bo refresh, bash refresh. Unë e halosja kom po këti temi, ta mo pja bëj. Ka pja epim, apo dënë roll, apo dënë për fillimi ta, që shpë kishir? Për dush, për mund dhe... A për nisim një pistor, të që ko të gjaj malo është ta hiti, brez, a? Ha, një pistori, bro. A një kom, ka për dolim, ka është autoboni? Drejt. Ajte, ka taj të... Ur, ur, a? A je për ur, ur? Po. A je për që tu, a ka pja, a? A në nëmë sëmë një aksene, më të bëngu më në kujë. Që është po tu, peshtu i ta? A e kemë drejtë mërë të poshëze? Hajde, delë një. A di në në trokë, janë e? Hajde. Masë të kojnë kërkush. Hajde. Një sekundë t'ja bëjnë një remap të zgjellë i sport. Hajde, zgjellë i sport, pra ti, unë e për nëzej pa. Hajde. A po nishtë një drift vogën mi epshtu? Po, me. Nishtë nëzej pa. Hajde, nishtë pak të nëzej pak shtu. Hajde, hajde nëzej pak ti. Je, që t'ja nëzej këmë atë, unë e kam... Kuje, kuje, hajde, hajde, hajde. E që ba? E kam një pull t'i red burnout. Që që ban? Hajde. E, ta po fësha rritin. Bo, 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 se pja shky, bo, se pja shky, nga shkym po. Po, se mdulli alarmin, këtu. Hajde. A je gacim? So, 0-200. Se përma gat? Hajde, 0-200. Sit, qaj që fiton më nëllu, kry? Okej. Apo njën tja une? Hajde, të sërën e në të rjera, bëj. Hajde. Leee, leee! Ja, 0-200, apo? Pa, bo, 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 fitova, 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 fitova. Fitova, pasha. Nikom. Fitova, lashe. Masi, nikom, masi une e kom kjerin pak mat lit. A din, për startit, apo bëjmë t'i shka? Pojnë. 0-300. E sigurët? 0-300. Jemi shkon 300, nashta shkon 300. Okej, jemi dje që është gëllë e shpejt. Ani, s'ka lidi, hajde.
Një, dë, tre. Hajde. How more is it? Ah, no! No! Kuku, ej! Në top speed. Dhe shpak se guma problem, guma problem, guma problem, guma, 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 guma. Guma problem, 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 këto, këto, këto. Guma problem. Defekt guma. Guma, po për defekt diska. Guma problem, hajde dhe her. Hajde dhe her se guma problem, bre. Hajde bre. Guma problem. E pa të dhe jo problem. Hajde. Wow, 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 wow! Së teshe, ja. Që së teshe burë. Hajde. Një, dë, tre. Hajde. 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 Hajde se guma problem a jetë pa, tej. E dhe jera pët guma problem. Guma problem, ej. Dhe në 300 e kem. Kuku, subhanë Allah. Qka bone? 300, dhe. A shumë 300? Kuku, dhe. 220 e pota. I shpejt për doket. Rola, për rola. I shpejt për doket. A për dhe një qenë dyqenë? 0 dhe një 200 për të muisha. Hajde, 0 dhe një 200, hajde. Edhe tani kemë rol për i gjardhejtve. Hajde. Hajde. Një, dë, tre. Dhe një 200, a? Po, dhe një 200. Hajde, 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 hajde. Yes! Yes, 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 yes! Para të je. Ej, qysh për qysh. Ej, a i gore ka, nuk është mërë kjo. Që e ka bën, dejnë 200. Dejnë 200 metra. De, a mo, një gom, të kalova. Pejt 0, dejnë 200 për të kaloj. Po, 0, 200 e ki ma shpejt. Hajde edhe një, a mo ati shfare me bosh to. Hajde. Që to e kem roll për i gjardhete. Okej. Okay. Hajde. Roll një me kur. Hajde, s'kalli, ta provojmë. Po mbi ka me qitë në dytën, ja, hajde. Hajde, aje gacim. Një, dë, tre. Oh my god, bro! Plum, plum a yti, krejt! E, mëse nal, mëse nal, dejnë maksimo, mëse nal. Dejnë qymë sa po më shkon. Hajde, go ati 300. 300 jemi... Nën shpici jemi, ej! 320 jemi. 314. 317. 60. 320. 70. 324. Ë, më burti, ja ka kalon ka 10 për hera, çka ka bëhet? Nale, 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 nale. Nale, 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 nale. Hajde, s'u më mush tash ti. Po e shoh që nuk kam gjasa kundër kirrit gafit. Kirri gafit shumë, shumë, shumë më shpejt sikur jemi. A më unë du më bëj diçka tash ti? Du më ndru kirrin me një golf tjetër që unë e du shumë atë golf. E kum pas njerë në video këtë golf që unë personalisht ja ho zemrën fort. Kjo është një golf R. Kjo është një golf 7 R. Gafit për momentin du mja pore. Ma bre bur. Shko pak për por, hajde, një, nëso. Nëse, ngom, nëse bujna dhe në 300, mësë mja pore. Dhe në 300? Po, mësë mja pore. A e sigur? Po. Një, të, tre. O pa shani Allah e ka vjen me një shpejtësi me ramenze. What? Ej, nuk moj me besu që të sen. Qa mutin është taj kerë. Oj, kështu ti pejes, a jetu jep? Jo, e hunove. Po shalojnë e jetu jep? Jo, hunove. Pse e brelak? Hajde një top speed, hajde një top, nalje, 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 nalje. Sa që ka na juti? Se di, 309 e ke mërë. A shkon 400 vista di? Mës nizna. Se forë zë po, se forë zë po. A, për më kaleshe pro, hajde. A mojnë drejt, të tëj? Një, dë, tre. Po pa starti e. A, ola stasht komik, flesht. Pa edhe ma herë se pas ku pa po starti një mirë, me gollë gjashën e. Ja, se ke po starti. Ja, a se ku po starti një mirë, ja, se den... Den 4 shpicini ku pas. Po, po ta vrona. Jam dzona, pa shani, jala më dzune. O zot që ka vjen, sikur, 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 raketi ka vjen.
Si la kje ti kam vjen e. Sa i jemur e? 360. 370. Aaaa, më kalove! O, zot, që kam kalon e. 393. 393? 5. 374? 89, 400. As me erë nuk po më isha me kalu. Për dhaj kërë, vishë është pak më erë. Qa për më kruë të unë, Allah? Ti kësha pas të Shveci, naftën kështë ku kanë si një zekë. E, Nolja? Po. Qa ta thashtë se edhone... A të marrë një bëndhe jonë në tjetër? A në e thanë? Diri që ta është jemi të evrejtë dhe na që nuk ka gjasa më ushty me kjartë gafit, definitivisht kjeri gafit është majfurt, në top speed. A më ju e dini që në shpejtësi të shkurt, atë më thonë kështu, deri 150. Normal që golfi është më i lehtë, edhe të shpurt, dhe mo. Nein. Okej, okay, a për murim edhe ka një kjerë si për fund? Qfarë e bërë? Qfarë kjerë me murë? Qfarë me murë? A ta marë Audin me ngjyrën ma të zezën botë? Audin me rëke, okay, hajtëm për murim. Para më nëni, e kom një Audi, kjo është Audia me ngjyrën... Me... Jo, kjo nuk është të shpejmë duket. Okay. Kjo është Audia djema, vizdeshta mi o ka të zukë shtu, me ngjyrën ma të zezën në botë, ose më të zezën në botë. Nashtë e një të e pove vetë, rënë, që është përdo këtë? Për marrë kjerën e një dosit tonë. Okej, okay, vishë përse merë kjerën e shpejtë shumë, se unë e kom RS5. Yeah, edhe për një me, po më pëlqej ka shumë, i ka herë se pas ku po që të fa në gjyra, që e lakë? What? A një të e po? Ha ha! Kallë dhe një kjerën e shikar. Në le vishë të shumë? Aaaaaa, hajde, hajde, jepi gaz? Po njet pak pasha zotën. Ej, o ka qot kiri vet, ej. Hajde, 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 një rejs. Një, dë, tre. What? Po nuk e kom sport! Aja ka bëna i kore ti me mua, aaa. Ju vëlloj, po me shrama në që grej. Aja, ki sport që të kërë? Po, po, se që të trejsh, ako përre. Old timerës... Ej, ej. O, për ata që kanë arrit deri te ky moment i videos, shpresoj që ka pëlqyer. Amo po ta qef me ditë dhe për juve nëse ndajherë keni pa që si ngjyrën e Forza Horizon. Rëna ki paner? Kjo është ngjyrë që e kom veçune. Edhe nëse doni që të kjerë me bo për next, e kësha bo tune, edhe e kësim këqyrë që shpëdoket. Amo ngjyrë është film krejt. Qati... Faleminderit shumë që jeni kon pjesë e jona deri në këtë moment. Shpresoj që ju ka pëlqyer kjo video. Mos harroni me bëu like për me vazhdu hala me kësi lloj videove. Nga unë edhe Roni, edhe Gafin e përshëndesim shumë. Mos harroni me bëu subscribe, like dhe shihim kësmet video-së deri atëherë. Peace out edhe ciao ciao.